me armë të gjata dhe të shumë në numër. Policët e Kosovës ishin të pranishëm të premte në gjykatën themelore në Prishtinë për të përkujdesur për sigurinë e shpalljen në akt gjykimit për sulmin terrorist në Banjsk, ku vetë ata kishin një rol të rëndësishëm. Siguria ishte në nivel të lartë edhe brenda në sallë. Në rendin e parë të dëshmitarëve u ulën 2 policët e plagosur më 24 shtator të vitit 2023. Nga 3 të akuzuarit, Dušan Maksimović ishte i vetmi që mori pjesë në seancën vendimtare. Trupi gjykues e dënoi të pranishmin me plot 30 vite burgim, ndërsa Blagoje Spasojevićin dhe Vladimir Todićin me burgim të përjetshëm. Të akuzuarin Blagoje Spasojević e gjykon me dënim me burgim të përjetshëm. Në dënimin e shkaktuar me burgim i llogaritet koha e kaluar në masën e paraburgimit. Të akuzuarin Vladimir Todić e gjykon me dënim me burgim të përjetshëm. Në dënimin e shkaktuar me burgim i llogaritet koha e kaluar në masën e paraburgimit. Të akuzuarin Dušan Maksimović e gjykon me dënim me burgim në kozgjatje për 30 viteve. Në dënimin e shkaktuar me dënimin me burgim llogaritet koha e kaluar në masën e paraburgimit. Vendimi s'u pëlqeu familjarëve të akuzuarve. Megjithatë, gjyqtari nga Dhënim Arni tha se përgjatë procesit gjyqësor është vërtetuar fajësia e të akuzuarve. Prokurori që ngriti akt akuzën Naim Abazi thekson se ky është një hap i rëndësishëm drejt vendosjes së drejtësisë. Prokuria speciale natyrisht që nuk do të ndalet me kaq. Ju e dini që për Prokurinë speciale ky vendim është i mangë përderisa nuk është edhe pjesa tjetër e përfshirë akt akuzë me krye të akuzuarin këtë rast Milan Radojčić, por që Prokuria speciale do të bëjë gjitha përpjekjet që të njëjtit të sillen para organeve të drejtësisë. Ne realisht, siç e dini, javën e kaluar veç që kemi arrestuar njërin prej pjesëmarrësve i cili dyshohet të ketë qenë në mënyrë direkte ose indirekte i përfshirë në këtë rast, por që edhe përpjekjet tona do të jenë maksimale që edhe pjesa tjetër që mendojnë që nuk janë tash për tash të kapshëm për organet e drejtësisë do të sillen shumë shpejt para organeve të drejtësisë. Për të vendosur drejtësia e plot, avokati familjes Bunjaku, Arjanit Koci, thotë se duhet të dënohen organizatorët e sulmit. Është vërtet që janë të parëshëm për drejtësinë, por këta të dyshuar do të jenë barë për Republikën e Serbisë, ata kur nuk do të hynë në Bashkimin Evropian pa i gjyku ose pa ja dorëzu këta persona drejtësisë së Kosovës. Duhem me përsërit, familjes Afrim Bunjakut asnjë vendim nuk ja kthen afrimin. Sulmi në Banjsk të Zveçanit nisi në orët e para të 24 shtatorit të vitit 2023. Sipas akt akuzës, përgjegjës janë 44 persona dhe listës së të akuzuarve i prin Milan Radojčić. Ata akuzohen se përmes përdorimit të dhunës me armatim të rënd, tentuan ta shkëpusin pjesën veriore të territorit të Republikës së Kosovës dhe t'ia bashkangjisnin Serbisë. Si rezultat i sulmit të armatosur, mbeti i vrarë rreshtiri i policisë së Kosovës, heroi Afrim Bunjaku. Fotografia e heroit është vendosur në krye të dhomës së pritjes. Sikur në shtatorin e vitit 2023, familja Bunjaku është bërë sërish bashk. Këtë herë për të ndjekur shpalljen e aktgjykimit për sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit, ku u vra familjari i tyre rreshter. Ne ndjemi të fyer dhe të dëshpëruar, pasi që do të ishte drejt që të gjitha marrin dënimin maksimal dhe me burgim të përjetshëm, jo vetëm me 30 vite, ashtu që nga këto bëj thirrje që sa më parë të përgatitet ankesa drejt panelit të cilët e gjykuan rastin. Dita e sulmit, Bunjaku kujton se ishte një përjetim i rënd për familjen. Rreth orës 4 të mëngjesit më ka njoftuar nga njësia e Mitrovicës regional që afrimi është i plagosur rënd, edhe me thonë të drejtën atko isha në gjumë, edhe nuk e disha se çfarë po ndodh. Pastaj mas gjysmore kanë ardhur njësitë dhe më kanë marrë afër shtëpisë, edhe aty e kam kuptuar që afrimi ka ndruar jetë gjatë betejës me kriminalët në Mitrovicë. Ishte një ditë e kopshme, e dhimbshme dhe me të vërtetë nuk e kemi pritur që në liri të sulmohet pjesa e Kosovës, e cila tani normal që po mbrohet nga heronjët e gjallë tonë vazhdimisht. Familjen Bunjaku ka vizituar gjatë ditës edhe ish presidentja Vjosa Osmani. Për antarësimin e Republikës Kosovës në bordin e paqes. Faleminderit shumë. Ndasit politike në kuvendin e Kosovës janë të mëdha.
Mirë po një vendim i rëndësishëm i bëri të zgjedhurit e popullit bashkë të premten. Me plot 103 vota për, u votua antarësimi i Kosovës në Bordin e Paqes, organizatë në të cilën Kosova është një prej shteteve themeluese. Ne si grup parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje e mbështesim atë me votë dhe ftoj dhe deputetët e tjerë që të veprojnë njëjtë. Antarësimi në bordin që udhëhiqet nga presidenti amerikan Donald Trump i dhan përkrahje edhe partitë opozitore. Pozita e Kosovës fuqizohet këtë rast, hyn si palë sovrane, palë barabartë, ka votë barabartë me të gjitha shtetet tjera. Bordi i Paqes nuk është thjesht një tryezë diskutimesh. Ajo është një mekanizëm global që mbikëqyr stabilitetin, ndërmjetëson konfliktet dhe promovon bashkëjetesën. Vetë kjo ftesë, vetë ky antarësim edhe votimi i sotëm është një garanci për Kosovën, është një përkushtim. Në emër të Lëvizjes Vetëvendosje, fjalën e mori edhe deputeti Haxhi Avdyli. Në fjalimin e tij ai përmendi kontributin e ish-presidentes Vjosa Osmani. Me shkallësitë e saj diplomatike, presidenti Osmani ka arritur që të vendosë Kosovën në zemrën e tavolinave më të rëndësishme ndërkombëtare. Përmendja e emrit të Osmanit u përcoll me duart rokitje nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Bordi i Paqes është mekanizëm i formuar me synimin që të mbikëqyr zbatimin e planeve të paqes në zonat e konfliktit, me fokus fillestar në rripin e Gazës dhe në rindërtimin e saj. Bordi u themelua dhe do të udhëhiqet nga presidenti amerikan Donald Trump. Në sallë nuk erdhi nga fillimi i seancës plenare. Por me të hyrë në kuvend të Kosovës, kryeministrin e pritën disa pyetje nga deputetët. Madje zyrtarët e këtij institucioni treguan se për çka ishin pyetjet parlamentare në drejtim të tij. I pari që mori fjalën ishte ish-bashkëpartiaku i tij Eman Rahmani, tani deputet nga radhët e Partisë Demokratike të Kosovës. I martu mes dy burrave, e që sipas ligjit juv njëri ka mujt me shku me u regjistru si grua dhe me u martu, e tjetri me qëndru si burr, ku me anë të ligjeve të Republikës Kosovës. I kishin taku të gjitha të drejtat e një çiftit, edhe në adaptim, edhe në secilin të drejtë që i ka një çift i martuar mes një burri dhe një gruaje. A e konsideroni si familje këtë çift? Përgjigjen e mori, por jo drejt për drejt. Tash çështjet të cilat u adresuan këtu nuk i konsideroj çështje të familjes, por çështje gjinore. Mund bëjmë një debat në ditë tjetër për çështje gjinore. Kësaj, Rahmani insistoi prap në përgjigje. Në mandatin e kalur, jem kon njëri prej njerëzve që kom diku që mos me kalu, edhe kodi civil, edhe ligji për gjendjen civile ku parashihet ndryshimi i gjinisë, por edhe ligji për fertilizim. Çdo gjë që bëjmë është në përputhje me legjislacionin në fuqi. Kur do të ketë nisma, kur do të ketë propozime për ndryshim të tij, atëherë do të mund të diskutojmë ato. Pas ti pyetje në drejtim të shefit të qeverisë pati edhe deputetja PDK-s, Ariana Musliu Shoshi. Çështjen e parë ajo ngriti për ish-krerët e ushtrisë shërimtare të Kosovës, që po u shkelin të drejtat në Hag. A i keni informuar si qeveri, partnerët ndërkombëtar lidhur me këto shqetësime që i kemi secili nga ne. Por kundër përgjigja Kurtit, ngjalli prap debat. Komunikimi institucional me partnerët ndërkombëtar është i vazhdueshëm dhe i strukturuar, duke u zhvilluar në mënyrë të përgjegjshme dhe në përputhje me natyrën e ndjeshme të proceseve gjyqësore. A mundesh me i listu disa veprime konkrete që i keni marrë deri më sot? Kontributi më i madh që unë si kryeministër e kam dhënë për këtë çështje është kur si deputet i Kuvendit Republikës nuk e kanë votuar ndryshimin kushtetues dhe as ligjin për dhomat e specializuara në Kosovë. Por Musliu Shoshi nuk u ndal me kaq. Ajo foli edhe për radio-televizionin e Kosovës. E që së fundme është ndru në radio-televizion të vetëvendosjes, sidoqoftë i kam pranuar shqetësimet e atyre punënësve që janë aty. Cili është kuptimi që të bëni pyetje nëse në fillim radio-televizionin e Kosovës e quani radio-televizion të vetëvendosjes? Nuk ka pyetje më aty. Në këtë seancë plenare, në rend ditë u shtua dhe antarësimi i Kosovës në Bordin e Paqes.
Gjithashtu pati edhe deklarime jashtërendit të ditës dhe pyetje parlamentare. Kuvendit i ka mbetur vetëm edhe 4 ditë kohë që të zgjedhë presidentin e ri të Kosovës. Konsensusi akoma po mungon. Mirë po një deputat i kuvendit të Kosovës e ofroi sot një zgjidhje. Bajthirje e di që mund mendoni që po e thëm me ironi, por nuk po e thëm me ironi. Edhe ne, nëse vërtet ka mbetë Kosova pas një person i cili mund të jetë konsensual, ne si komunitet egjiptian jemi të gatshëm me ofru një kandidat. Deklarata e deputetit të Partisë Liberale Egjiptiane duket se i zuri në befasi partitë opozitare. Deklaratë simpatike, asgjë më shumë. Nëse vjen një propozim i tillë nëse realizohet, ose nëse neve na vjen në dorë një kërkesë e tillë, atëherë do ta bëjmë të qartë edhe qëndrimin tonë si parti. Për deklaratën e deputetit Berisha nuk deshi të flasë gjatë as deputeti i vetëvendosjes Mefail Bajqinovsi. Vetoni është në koalicion me Lëvizjen Vetëvendosje dhe i kemi 66 deputet. Pyetja duhet i bëhet opozitës, pse nuk e kam bërë publik emrin të kandidatit konsensual mbi Partia Akademi sot. Por tash po dalin po thonë neve na takon partive politike. Nga Aleanca për Armërinë e Kosovës nuk kanë folur gjatë ditës për këtë ofertë të deputetit Vetan Berisha. Në arenat më të mëdha ndërkombëtare të Përkraje nga qytetarët gëzon goxha shumë. E gruaja me votuar në skenën politike vendore, Vjosa Osmani, mbas edhe një herë do të kërkojë besimin e tyre. E pyetur për një kthim eventual në politik në rast të zgjedhjeve, i shefja e shtetit se pohoj e as se mohoj. Po, do të garani në zgjedhje, nëse shkojmë në zgjedhje. Tash kjo është një nëse, një herë ta shohim si po shkojmë punë, pastaj flasim. Kjo mbase do të varet nga disponimi i qytetarëve në vizitat e saj gjithandej Kosovës. Së shpejti flasim. Me rëndësi është që kemi me qenë bashkë me qytetarët. Si gjithmonë. Pra është sinjal që të bashkë me qytetarët. Ajo është sinjali vetëm që do të jemi bashkë me qytetarët. Aty ku na kërkojnë ata, aty do të jemi. Jo si thas një kthim eventual në partinë e vjetër LDK, vetë se jala kohës. A mund të shohim në LDK sepse po duket se ja kanë hap derën, sipas deklaratave të tyre, mund të thënë në LDK. Duheni me pas edhe pak durim. Në vazhdën e vizitave në qytete, Osmani sot ishte në vendlindje Mitrovic, ku takua me të rinjtë të qytetit. Armëpushimi i brisht në mes Hezbollahut në Liban dhe Izraelit është zgjatur edhe për 3 javë të tjera. Këtë e bëri të ditur presidenti amerikan Donald Trump. Ky i fundit me anë të një postimi në Truth Social, se zgjatja e armëpushimit, i cili do të përfundonte të dielën, erdhi pas bisedimeve të reja të dyja palëve në Washington. Trump tha se takimi shkoi shumë mirë, duke shtuar se SBA-ja do të bashkëpunoj me Libanin përsi ai ta mbrojë vendin nga Hezbollahu. Ata kanë Hezbollahun për të cilin duhet të mendojnë. Ne do të punojmë me Libanin për të rregulluar gjërat në atë vend. Ndërkohë Trump bëri të ditur edhe se presidenti libanez Joseph Aoun dhe kryeministri izraelit Benjamin Netanyahu do të vizitojnë shtëpinë e bardhë në javët e ardhshme. Përpara bisedimeve të së njëjtës, Izraeli tha se nuk kishte ndonjë mosmarrveshje serioze me Libanin, teksa i kërkoi atij të punonte së bashku kundër Hezbollahut. E të njëjtën në mbrëmje, ndërsa bisedimet në Washington ishin planifikuar të fillonin, Hezbollahu tha se kishte qelluar me raketa në Izraelin verior në përgjigje të një shkeljeje të armëpushimit nga ana e Izraelit. Si Hezbollahu, ashtu edhe Izraeli e kanë akuzuar njëri tjetrin për shkelje të marrëveshjes së armëpushimit. Të paktën 2294 libanez janë vrarë nga sulmet izraelite që nga fillimi i luftës së fundit, sipas Ministrisë së Shëndetësisë në Liban.